Islami në përmjet haditheve 3 Frik respekti Si pas trasmetimit të djalit të agjës pe i kamberit pa që a qovën bitë, fadl Ibn Abbasit, i bën abasit, i dërguar i Allahut kur thot se namazet falen dy nga dy, në gjdo rekat të dy të thua lutje në përshëndetjes, të hijat, qëndron me frik respekt, përgjirohesh, përullesh, vënë në dukje se namazi është një gjendje e vërtet frikë respekti. Sigurisht që nuk është e lehtë që namazi të falet i gjithi me frikë respekt nga fillimi deri në fund, sepse pikërisht atëherë kur muslimani është më pranë Allahut dhe ka arritur vetdijen e të qenit rob i Tij, armiku i Tij i përjetshëm, shejtani, nuk do të qëndrojë kot, por do të përpiqet të jacënojë frikë respektin me ngacmime të ndryshme i dërguar i Allahut, këtë gjendje e përshkruan kështu. Kur të këndohet e zani, shejtani, për të moset gjuar atë, bëhet e erë e ikën. Pasim bëron e zani këthehet, kur fillon të thiret i kameti për sëri ikën, me të përfunduar i kameti këthehet sërisht, për piqet të futet mes njeriut që falë në mazë dhe zemër së ti duke nga të smuar i thot, mundohu ta kujtosh këtë e atë, aqë në fund falë si njës të vrasmëndje nëse ka falur tre apo katre kate dhe nuk e gjendot. A i që nuk e di nëse ka falur tre re katë apo katër, le të bëj seqë e në haresës. Me gjithë se ndoshta nuk mundemi t'i pengojmë tërësisht cytjet e shejtanit gjatë namazit, sigurisht që kemi mundësi ta ulim këtë ndikim në nivellet më të ulta. Për këtë qëllim, personi që do të falë namaz, më parë duhet përgatitet trupërisht, shpirtërisht dhe mendërisht për të falur namazin. Si shembul, mund themi se a i që, për të arritur, të falë namazin me gjemat, vrapon dhe i merët fryma, vështirë se mund të qëndrojnë namaz me frikë respekt. Prandaj i dërguari i Allahut i ka porositur shoktë tij që kur të thirrë ezani, të futen në xhami i qetë e me maturi dhe të mos zëtojnë. Pejgamberi paqja qof mbi të, i cili nuk e ka parë me vend që namazit të falet duke u kotur, ka kërkuar që pasi të qëndrohet në namaz të mos vështrohet majtasa e djathtas, para të mos interesohemi para të për atë që ndodh për rreth dhe ka thënë se çdo vështrim i tillë është një copë namazit që shejtani e rëmben dhe ikën. Kërkesa e tij që rukut dhe sejdë të bëhen pa mangësi, madje cilësimi i çdo sjellje të kundërt si një lloj vjedhje, si dhe që të mos qëndrohet në namaz duke pasur nevojë fiziologjike ose kur është gati ushqimi, të gjitha këto synojnë që të ndërhyet paraprakisht ndaj gjendjeve që do ta pengonin përjetimin e frikë respektit në namaz. Në këtë kontekst e Buderda, i cili njëth si një sahabi Medinas me prirje të theksuar për i badet, për cilët se a i që do të falë namaz, më barë duhet plëtsoj nevojat në, në mënyrë që zemër e ti t'jede të shkiruar nga përëkupimet dhe shqetsimet e kësaj bote. Gjithashtu për cilët se djali i Omerit, Abdullahu, nuk i bashkojë gjematit pasi të shtrojë ushqimi edhe si kur t'kishtë hyrë kohaj namazit, dhe madje se duke ngrënë dëgjon të ledzimin e kuranit nga imami. Kras këtyre, edhe ambienti fizik ku do të falet në mazi, është një faktori rëndësishëm që mund të ndikoj në përjetimin e frik respektit gjatë në mazi. Shohim se edhe i dërguar i yn është reguar veçanërisht i ndjeshëm në këtë drejtim, ajtë njëherë, a i kërkoja ishes që ta hiqte një çarçaf me figura që qe varur në mur sepse e kishte shpërqendruar gjat faljes së namazit. Ndërsa në një rast tjetër, pasi e falin namazin me një rrobë që e kishte pasur figurë në të, pas e figura në fjalë e kishte shpërqendruar nga namazi edhe vazhdoj të preferon të robët thjeshta, pa figura. Në kuranin famlartë përgëzojnë ata që namazet e tyre i falin me hushu, dhe të përqendruar shpirtërisht në nënshtrimin e tyre karshi Zotit dhe bëhet e ditur se ata janë besimtarët e vërtet të shpëtuar. Edhe i dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë, lidhur me faljen e namazit me hushu ka thënë. Kur hynë koha e namazit farzë, muslimani merë abdest në mënyrën më të mirë për të falur namazin, qëndron me hushu dhe nëse e bënë rukunë, e falë namazin, për deri sa nuk kryen më katët më dha, a i namaz bëhet shkak për shlyrien e më të vërë ti, dhe kjo gjithë është kështu. Sa do që u hushu për mëndet bashk me namazin, ajo nuk është gjendje që arijet vetëm në namaz. Orët e iftarit dhe të syfyrit gjatë muajt Ramazanit, si dhe qëndrimi dhe të wafi në qabe gjatë vizitës së vëndëve të shenjta, janë fragmente kur frikë respekti ndihet më thejet. Frikë respekti përjetohet në lutjet, madhrimet, të zbi, mendimet dhe dhikret e muslimanit, shkurt është gjendje tejet me vlerë që duhet ruajtur dhe kultivuar në gjdo takim të besimtarit me Zotin e ti. Vendi i ushus është zemra, dhe pasit të qelë filizat e saj në zemrë, ku shuja dal nga dale pushton tër trupin dhe ndikon në të folurit, në grënjen pirjen, ecjen, veshjen, i badetin e njëriut, shkurt ndikon në bëgjdo gjendje dhe veprim të ti. Por nuk duhet haruar se ka edhe qëndrime që të kujtojnë hushun, por që nuk janë diqë më te përse pamje e jashme. Her pasere njerëzit të të përfitojnë në një vlerë në sytet tjerve, duke u dukur modest, apo të ngjallin admirim duke shfaqur hushu gjatë ibadetit. Sahabiu i njohur e Buderda, i cili këtë lloj të hushu se ka cilësuar si hushu e dyfytyrësisë, u ka tërhequr vërejtjen atyre që ka patur pranë. Duke u thënë: "Kini kujdes nga kjo lloj dyfytyrësie." Dhe kur ata e kanë pyetur se ç'është kjo hushu e hipokrizis, u është përgjigjur kështu: edhe pse zemra nuk e ndjen hushun, trup i shfaqet si kur e përjeton atë. Edhe Omeri, kur pa di këtë që kishtë ullur qafën, ja të roqë vrejtjen duke i thënë, o njëri, ngri kokën, hushuja nuk është një qafë, por në zemrë. Djetari Hasan Basriu, i cili është një nga më të rëndësishmit prej generatës e tabiinve, Kur e pa di kë me kokën të mështjel me shalë të strukur në një gjybe dhe me një qëndrim të njeriut modest që nuk e ngrin të kokën lartë, me intuitën e ti i daloj mëndje mafsin e fsheur të ga i dhe këtë qëndrim e cilësoj si kushu e robës, jo kushu e zemrës. Êshtë shumë e rëzikshme që edhe pse zemra nuk rënqethet as pak kërshi Allahut, të vishet roba e frikë respektit për të dukurit e voqëm në sytë njerëzve, si të mos gjatë i badeteve. Për shembul, falja e namazit në mënyrë të bukur vetëm kur të shojë njerëzit, si pas fjales dhe përshkrimit të pejkamberit pa që e qofë mbi të, është shirk i fshehur. Madi edhe në kuran, janë kritikuar ata që nuk e marin seriosisht falje në namazit, por e kryen atës a përsy e faqe. Robi që e adhuron Allahun, duke i dhën hakun i badetit, është a i që namazin e ti e falë me frikë respekt edhe parasyve të njerëzve edhe larkë të tyre. Edhe agjerimi dhe dhënja e lëmoshës për sy e faqe është kritikuar ashë për po ashtu, pra mdaj sahabët janë friksuar te i mase se mos u apushton zemrën sy faqësia dhe si pasoj humbin frik respektin dhe u shkojnë kotë të gjitha veprat e tyre njerëzit e periudhës a artë, që u formuan në edukatën e të dërguarit të Allahut, qoftë në adhurimet e tyre, qoftë në jetën e përdiqme, përpikeshin të ruanin në qëndrimin e tyre modest, respektues e të moralshëm. Ata e kishin vënërese duke ju përullur Allahut me vedien e të qenit ropë të ti, do të ngrieshin e do të nderoeshin, prandaj edhe Abdullah ibn Mesudi ka thënë, këdo që të regon modesti për hirë dhe Allahut, Allahu e nderon atë në ditën e gjukimit, këdo që mburët nga mëndje madhësia, Allahu atë e poshtron në ditën e gjukimit. Sulejmani është një shembul i bukur për moslumanët e mos mbajtjes më të madhë, edhe pse Allahu i kishtë dhuruar malë dhe pasuri. Si pas trasmetimit a ishes, Edhe pejgamberi paqja qof mbi të kur ka hyrë në qabe, nuk e ka ngritur kokën lart nga frik respekti që përjetonte. Një grup i jo arabësh që i shkuan për vizitë Selman Farisiut dhe u përkulën para tij në shenjë respekti, ai por tu rikujtuar se është vetëm rob i Zotit, më një herë uli kokën dhe tha: Unë ju përkula Allah. Po kështu vepronte edhe një nga dietarët e qytetit të kufes, bashkë me shok të ti, të cilët kur dë gjonin se ndokush nga njerëzit i lëvdonte dhe ata ndieshin krenar nga kjo, gjithë nje i ulnin supët dhe thoshin, unë ju për ule Allahut. Kemi shembuj të panumur të përpjekjeve të të dërguar i tonë të nderuar dhe të personaliteteve të vyrë që e mërnin për modelat të, për t'i dhe kuptim jetës për mes frikë respektit. Ngulitja e plotë e frikë respektit në karakterin e muslimanit, në kuptimin më të gjerë të saj, si shprehje në nënshtrimit ndaj Allahut, lidhet ngushtë me modestinë dhe seriozitetin e tij. Pejgamberi paqja qof mbi të për njerëzit e çdo moshe, ka këshilluar që ti drejtohen hushus në përpjekjen për të krijuar një lidhje të shëndosh me Allahun, si për shembull të rinjve, me gjas nga që janë më dinak e më të shfaqshëm se të rriturit, U ka kërkuar që të mos mburren por të veprojnë në frik respekt karshi Allahut. Frik respekti që shpreh për ulsin ndaj Allahut duke ju drejtuar plotësisht atij me mendje, trup dhe me gjithë qenien, është tipari më i spikatur i të qenit besimtar. Ky tipar reflektohet në të gjitha mendimet, ibadetet dhe veprat e besimtarëve. Sigurisht një njeriu mund tashi i hushun duke bër i badet, duke përmendur Allahun, duke ledzuar kuran, por frikë respekti nuk u përket vetëm i badeteve, por të regon që ndrimin dhe moralin e të qenit e robë, të cilin muslimani duhet a ketë në pranit Allahut në gjdo rast të jetës. Për të arruajtur këtë gjendje duhet që njërihu të jeti vedishëm, se në gjdo moment është në pranin e Zotit të tië, si dhe të mbaj gjallë tërë jetës vedie e ihsanit, mirësis që dhe të thotë të adhurosh Allahun si kur e shea të, sepse edhe nëse ti nuk e shea të, a i të shet ty. Atyre që do të arin të realizojnë këtë në dynja, Allahu i madhrishëm u premton falje dhe shpërblim në jetën e ahiretit. Edhe i dërguar i Allahut pa që e qofë mbi të ka dashur që muslimanët ta mbajnë gjallë ndjenjën e frikë respektit gjatë tërë jetës tyre, madhje edhe veta i për këtë është lutur kështu. Zoti im, te këti strehohem nga dje e padobishme, nga zemra që nuk ndjenë frikë respekt, nga egoja e pangopur edhe nga lutja e papranumar.